O Hoxh, më kthe një përgjigje, unë kam 4 vite që mbaj Ramazan, por kam shku në xhami vetëm me fal bajramin. A është keq që s'kam shku në xhami në Ramazan? Të këshilloj që këtë vit të bësh një ndryshim. Njeriu vazhdimisht duhet të synoj më të mirën. Njeriu vazhdimisht duhet të jetë në përmirësim. Njeriu vazhdimisht duhet të synoj të afrohet tek Zoti I gjithësisë më shumë. Prandaj, këtë vit, prite Ramazanin më ndryshe, të këshilloj që të shkosh në xhami, të këshilloj që të falësh namaz. Namazi është shtylla e dytë e islamit. Ty, elhamdulillah, Allahu I lartësuar, të ka zgjedh që të agjërosh 4 Ramazane. Pra 4 vite të agjërosh muajin e Ramazanit. Këtë vit, bëje një ndryshim. Dhe elus Zotin e gjithësisë që të të forcoj. Amin.